Kjo është gjendja rrugës në fshatin Shullaz të Kurbinit. Lëvizja e automjeteve dhe këmbësorëve është mjaft e vështirë nga gropat që në kohë mëshi mbulohen nga ujë. Kjo situatë vjen prej vitesh, pasi në këtë segment rrugor me gjatësi afro 1 kilometra nuk është investuar asnjëherë. Banorët thonë se mungesa e infrastrukturës ju ka vështirësuar jetesën dhe e fajsojnë bashkinë e Kurbinit për mungesë vëmendje. Ka 13 vjet që jam unë këtu, shishtu është. Asi në shimë se ka. Tu blokatë, tu që të fi, bëjnë makinë dhe qësore me dalë ka asfaltë e ditë. Ose marë pja një medel të. Shumë problem, kërë bje shi këtu s'hesë dhe kamë, se makinat me i të mëna krejtë, aja pusë aty o bo shpresa më zotin. Për zotin nuk ka një 16 vjetë si jam shtu, si shtu është për problem. Ta shtë në shifet ma kjo, kuptohet se qërë hurda shka, qërë ka shumë gjana si, ma kje shka së ma, vëtëm të shtë në të shofim, që dhe të bëhet bashkia Kurbinit, ato kanë thanë se dhe të ashtrim, po të shofim, nuk e di. Fëmijët që du shkërim shkolle, që du levizin e s'ka qëtë rrugë për fëmijët. Kërkim të shtrohet, po që mundësia. Po s'pat mundësi, talen që shtonë, të rejmë që shtonë sigurimi. Fshati Shullaz i Kurbinit ndodhet pak kilometra larkë qytetit të Laçit dhe rrugëve nacionale, por mungesa investimeve kalen pas në kohë këtë zonë.